Vetëm pak metra larg qendrës së qytetit ndodhet lagja gurore e cila her pas here ka shfaqur problematika të shumta. Për banorët shqetësimet nuk kanë fund, dikur këta banor kërkonin që të rregullohej infrastruktura rrugore, dhe ajo më në fund po merr një zgjidhje. Kjo lagje është drejt përfundimit të shtrimit, duke ofruar kushte për këmbësorët, por edhe për automjetet. Tashmë për banorët e lagjes vjen shqetësimi tjetër i radhës. Në këtë lagje pjesa më e madhe banorëve kanë një numër të lartë të bagëtive të imta, ku shfaqet problemi i shitjes si dhe insekteve që përmbajnë këto bagëti. Pothuajse pjesa më e madhe e kësaj lagje ka në shtëpi një numër të lartë bagëtish, ku me rregull minimalisht largësia nga shtëpia e fundit që duhet bëhet stalla është 150 metra. Por çfarë ndodh? Këto janë më afër se ç'duhet. Shtëpia është e ngjitur me murin e shtëpisë tjetër, e cila nuk ka asnjë detyrim për të duruar erën apo kalimin e tyre përpara oborrit të shtëpisë. Banorja e kësaj lagje shpreh se dikur kërkonim rrugë dhe kjo gjë na u realizua, por nuk e gëzojmë dot pasi çdo ditë fshim ja shitjen, pasi kemi fëmijë të vegjël dhe i marrin një futi në gojë. Pse të arrim me bajgë? Si na kanë dhënë gat që vjet. Nuk kapim dot dritaret. Të nxjerrin pleun këtë mbrapa, edhe na vjen shumë mirë. Në këtë lagje kanë bërritur edhe grupi inspektorëve të shëndetit mjedisor nga Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor Pogredec për të konstatuar situatën e vështirë në të cilën përballet kjo lagje si në dimër ashtu edhe në verë. Për këtë shqetësim, i cili ekziston prej vitesh, Bashkia Pogredec duhet të marrë menjëherë masat për të zhvendosur në një zonë të caktuar, pasi në njërën anë ofron kushte bashkohore në infrastrukturë dhe në njërën anë qëndron e heshtur ndërkohë që shikon një situatë të tillë.